Për personat me aftësi të kufizuar që lëvizin me mjete ndihmëse si motorra, biçikleta e tjerë, problemi i mungesës së rampave është shumë shqetësues. Gjatë kësaj periudhi janë ngritur disa rampa për ta, por mbetet problem ngritja e rampave në rrugën që përsërohet si ajo Aleksandër Goga, me qarkullim mjaft të dhëndër, ku tetraplegjikët e kanë të vështirë që të qarkullojnë pa u rrezikuar. Përveç rampave të ngritura, Flamur Bala thotë se duhet të ngritur shumë të tjera, pasi nga ky shërbim përfitojnë në Durrës rreth 750 persona. Atëherë shqetësimi imi një pas njëshëm ka qenë gjithmonë për ndërtimin e rampave. Shoh që ka një reagim nga bashkia, i përgëzoj për këtë, nuk jam nga ata kundërshtarët e fejkur që mendoj që çdo gjë nuk bëhet. Shikoj që rruga Ignatia është bërë, janë bërë disa rampa, pavarësisht se kam disa kritika të vogla, sepse bëhen rampat, janë bërë rampat, por disa janë lënë mangu dhe nuk janë bërë. Pra unë i bëj thirrje institucionit bashkiak, drejt për zetë po i bëjë thirë inxinjerit dhe arkitektit që kur të bëjë një punë, ta bëjë të mamë. Më thonë, të marrën dhe arsyetimin tonë, të marrën edhe këshillat tonë, sepse ne jemi ata që një kemi provuar pëngesat dhe e dim ku ata qëndrojnë. Pra, por shof që po bëjë dhe rrugë e rejë nga gjykata deri tek spitali qëndror, e shof që po bëjë punime dhe po i bëjë thirë para prake që t'i shikojnë me qartësi të gjithë trotuarët e reja që do bëjnë. Çdo trotuar duhet të ketë rampë hipje dhe zbritje. Sipas Flamur Balës, ngritja e rampave deri tanishme nuk e zgjidh rastësisht problemin e tyre. Ai thotë se duhet ngritur rreth 500 rampa, nga të cilat përfitojnë 750 persona që kanë probleme me qarkullim për shkak të gjendjes së tyre shëndetësore. Për këtë problem Flamur Bala shprehet. Për rampa ka nevojë çdo trotuar, është një numër shumë i madh, por të paktën un kam luftuar dhe kam kërkuar gjithmonë nga bashkia e Durrësit që të paktën rrugët kryesore ku ka trafik dendur, trotuarët duhet të jetë të pajisa me rampë se s'bën, sepse levizja jonë është te i masë e kufizuar. Duhen pakën bi 500. Sa veta përfitojnë nga ky shërbim për në rampat? Si pas zëna që ka marrë nga shërbimin social, janë 750 persona me aftësi kufizuar në hartën territorialit Durrësit. Problemi që ata kanë sipas Balës kërkon thjesht që të ngrihet një grupune për studiu pikat dhe ngritur më pas rampat, të cilat janë të thjeshtë ndërtim, por që zgjidhin probleme të shumta të tanishme për qarkullimin e personave me aftësi të kufizuar. Problemi i rampave kërkon më shumë përkushtim dhe vëmendje, si nga shteti, ashtu dhe nga organizata shoqërore, qoftë për financim, ashtu dhe për sensibilizim.